Do t'i rikthemi dhe njerë aktualitetit politik për të komentuar gjithçka ka ndodhur gjatë orëve të fundit me mbledhjen e djeshme të kryesisë dhe të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të rithemelimit. Me mua në studio për bërë një bisedë, jo vetëm kaq, por si është situata në Partinë Demokratike Zyrtare, aksioni tyre përballë pushtetit, është Edin Kulluri, sekretar për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike. Mirëserë zoti Kulluri, kënaqësi. Ditën e sotme ka patur në fakt, le të themi edhe disa reagime. Ping-pong janë bërë këto edhe publikisht, një shkrimi juaj fillimisht për gjithçka ka ndodhur dje në mbledhjen e kryesisë dhe më pas të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të rithemelimit. Ka patur një reagim nga ana e zotit Bardhi, sërish një shkrim nga ana juaj. Çfarë ose më sakt, çfarë nuk mbështesni ju? Çfarë kundërshtoni ju? Nuk jeni pro zoti Kulluri me atë që ka ndodhur dje në kryesi? Së pari, unë do të them një gjë që kam thënë, po në rrethanat e reja, pra, ata cilët nuk kanë lexuar dhe nuk janë nuk lexojnë sepse kjo është një në dieni të këtij reagimi, ne i themi edhe një herë bëjmë një koment kështu për diçka ka ndodhur dje në vështrimin tuaj gjithmonë. Duhet kemi qartë një gjë që opozita patjetër që nuk mund shkojnë zgjedhin këtë gjendje që është e përçarë. Ne këtë e dimë të gjithë dhe kemi thënë, kam thënë në këtë studio shumë herë, do ta them pafund, sepse koha dhe shifrat na çojnë në rezultatin që logjik që nuk mund të ketë fitore me dy opozita apo tre. Po. Se në fakt nuk ka dy bloqe opozitare, është Dashami Shehi që ka një mendim këtë tjetër për të çështje, Ilir Meta që ka një mendim tjetër, është rithemelimi dhe është PD-ja Zyrtare. Pra janë gati 3-4 aktorë në lojë që për çështjen e federatës, bashkimit dhe si do shkohet në 2025, zgjedhje kanë mendime të ndryshme, por në fakt janë dy bloqe. Një blok është që mendojnë se ata që janë, po themi, edhe funksionarë të rithemelimit, që me zotin Berisha mund të shkohet ditë fitores, gjë që u përgjenjështrua haptas në 6 mars dhe në 14 maj, si që pritej, si që kemi thënë dhe si që kam thënë, sepse është matematika dhe historia për dhe si të qonë këtë përfundim, është pothuaj se shkencor i sakt, i pa diskutushëm, dhe ka një mendim tjetër që largimi i zotit Berisha dhe i hapte rrugën një zgjidhje përfundimtare shkuarjes në zgjedhje si një front opozitar. Sepse çështja e zotit Berisha është çështje politike për te Lulzim Bashës, për te Edin Kullurit, për te vetë rithemelimit, është çështje e imponuar nga shpallja non grata për të zotit Berisha dhe Britanisë, për Britanisë madhe dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, që është një çështje e nivelit politik dhe strategjik. Nuk është çështje shijesh, është çështje seriozitetit ndaj marrëdhënies që Shqipëria duhet të ketë me SBA-n si partner okay. strategjik. Dhe këtë e ka certifikuar rezoluta 18 ditore 2021 e shkruar nga zoti Bardhi e mbështetur nga gjithë grupi deputetëve që mund të quhet zoti Bardhi, megjithëse unë nuk jam i qartë ende kush janë, se Tabaku ka një qendrim tjetër, Bardhi një tjetër, Koreshi një tjetër, Dashamir dashnos ula dje një tjetër. Dhe shumë edhe disa anëtar të themelimit kanë qenë Murrizi po ashtu i cili doli hapur me një reagim publike dhe shumë anëtar kryesie që dhe kanë bërë një debat 3 orë, por që u mbyll pa votim. Çka tregonte frikën e zotit Berisha se nuk do të merrte vota për këtë piruet antistatutore që kanë bërë dje. Përse u përzgjodh pikërisht? Përse nuk pati votim? Përse nuk pati garë? Këtë duhen pyetur ata. Unë mendoj që ku nuk ka votim, domethënë që nuk ka vota për propozimin që bëhet. Pra, nuk ka pasur shumicë votash.